Si, jeni një prej reporterëve më të njohur në vend, punoni për mediat tuaja, keni thënë Lulzim Basha e keni e kam personalisht me ju. Çfarë keni dashur thoni me këtë? Kjo është thjesht një deklaratë edhe në atë moment, por unë i përmbahem diçkaje. Unë jam profesionist në profesionin tim. Ligji, partia, gjuha dhe fuqia ime është vetëm fotografia. Unë i besoj vetëm fotografisë. Ti e di që në 30 vite të karrierës time nuk përse kam qenë fotograf që kam pak skandale apo kam pak skandale. Nuk do përtoj të shpërthej dhe skandale tjera për Lulzim Bashën. Ky është profesioni im. Unë me këtë profesion do luftoj deri sa unë të jem, të egzistoj. Në qofë se jeni i binu në dhe që toni mi afton të ndisht njerën i sufin dhe s'keni nevojë të hajgjëri shumë ko. Qofë se do një skandal. Gjurmo paranda shumë kësot i Bashën. Është qim tjeti mirë, unë kam kryuar kë jam marrë një periudhë shumë të qatë kohë me fotografin, le të themi në thonjza, paparaci. Pra, nuk është një çudi e madhe për të marrë vesh se çfarë bën njëri dhe çfarë bën tjetrit kënë dhe pamje. Por, ashtu si që kam paralajmëruar dhe po ta them edhe ty sot, disa herë kam paralajmëruar që do hap arkivin. Dhe unë sot kam vendosur të hap arkivin. Në ditët në vazhdim ose çuditni nga fotot që do shihni. Dhe do hap arkivin 30 vjeçar në kohën e filmit për të marrë vesh politikanët që janë sot. Ato foto që s'ka pasur dhe s'ka guxuar njeri ti botojnë atko, sepse mediat nuk është se kanë qenë të lira gjatë gjithë kohës.